Deputeti Selimi me natyrën e tij të qetë ka arsyetuar qëndrimin e anash në protestën e djeshme. Mosprekjen e tij nuk e ka komentuar policia. Njëri nga deputetet e vetëvendosjes u arruajti më shumë shpinën bashk partijakëve të tij, sesa që mori pjesë në organizimin e protestës para qeverisë. Deputeti Recep Selimi doli edhe njëherë të jetë i privilegjuar i policisë së Kosovës. Derisa deputetet e tjerë po zvariteshin nga njësia speciale policisë së Kosovës, shpesh u pa që deputeti ish ushtari UÇK-s u ruajt nga policia. Nuk ka policë të Kosovës që nuk guxon me mprek mu. Pra, secili prej policëve guxon me mprek, kur ka të drejtë. Nëse është faj, unë nuk kam faj. Por edhe nëse është merit, pse unë dje, nuk jam përplas për toke, prap se prap nuk është merit e imja. Të vetë mënherë kur ndërhyri ishte që të mbante fjalime truprojave të kryeministrit e ministrave, të cilët e mbronin hyrjen e qeveris. Megjithatë ju kemi pa keni qenë pak sa më i tërhequr nëse më me than prej për shembull deputetëve të tjerë. Pse? Vlad nga njëherë nga natyra njerëzit. Faleminderit. Madje kur deputetet e vetëvendosjes i largoi përfundimisht policia nga obori qeverisë, të njëjtit po mbronin e rrethonin deputetin Selimi. Komandanti njësi speciale të policisë Amir Gërguri i ka thënë KTV se dëshiron të respektojë hierarkinë e zinxhirin komandues për të prononcuar për një gjë të tillë. A i ka kërkuar të pyetë zyra për media e policis për leje që a i të flasë për ngjarjen. Të njëjtit kërkesës së KTV-s për këtë intervist janë përgjigjur negativisht, duke thënë se nuk është nevojshme të flasë komandanti Gërguri, me qenë se gjithçka është sqaruar ditën e protestës. Nuk është hera e parë që deputeti Recep Selimi në aksionet të vetëvendosjes kursehet nga policia Kosovës. E njëjta kishte ndodhur edhe në demonstratat e janarit në pikat kufitare në Merdar, Vetëdheu i Bardhë.